Drejtuesit e saj janë të njëjtët bandit me pushtet që kanë vjedhur zgjedhjet të kaluar, kanë dhunuar kundërshtarët politik dhe përfaqësuesit të opozitës. Janë të njëjtët bandit me uniform që u faktuan nga përgjimet e gazetës gjermane Bild si pjesë e dosjes kriminale 184. Të gjitha denoncimet e Partisë Demokratike për dhunën barbare të policisë ndaj qytetarëve të Tiranës janë faktuar të vërteta nga avokati i popullit. Avokati i popullit thot se policia ka shkelur disa nene të kodit penal kur ka keqtrajtuar fizikisht qytetarët apo kur i ka arrestuar ata pa prova, jo në flagrancë, dhe u ka kontrolluar banesën jashtë afateve ligjore. Avokati i popullit, nga shqetësimi se shefi i komisariatit të Dibrës, një bandit me uniform, nuk ka marrë asnjë mas për të siguruar të keqtrajtuarve nga policia mundësinë e ekspertimeve mjeko-ligjore. Avokati i popullit ka zbuluar dhe një fakt tjetër të rëndë nga sjellja prej bande policisë së Tiranës me qytetarët e Dibrës. Bazuar në dokumenta dhe dëshmi të pakundërshtueshme, oficerët e policisë gjyqësore nën urdhrat e Sandrës Lleshit kanë mashtruar për kohën e arrestimit të qytetarëve për të mbuluar shkelën flagrante të ligjit dhe të drejtave të njerëzit. Një nga shkeljet e pa precedente të policisë politike të Tiranës së Tibër është refuzimi për t'ju bindur urdhit të gjykatës për të çuar para gjykatës të ndaluarit. Avokati i popullit ka konstatuar se mosdërgimi i të arrestuarëve në gjykatën në datën e kërkuar prej saj do të thotë se policia ka konsumuar elementet e veprës penale të shpërdorimit të detyrës duke dëmtuar rënd besimin e publikut te këto organe të administratës publike. Policët dhe drejtuesit e inkriminuar të policisë të kapur me zojë figurë në dosje 184 të vjedhës së votës në Dibër, në vend që të jenë pas hekore apo të larguar nga detyra, janë graduar nga qeveria e Tiranës dhe kanë patur licencë nga qeveria për të dhunuar dhe terrorizuar popullin e Dibrës. Partia Demokratike siguron çdo qytetar se shkelësit e ligjit, ata që kanë guxuar të ngrenë dorën dhe të përkëmbin dinjitetin e qytetarëve, vetëm se ata kërkojnë të drejtat e tyre kushtetuese, do të përgjigjen para drejtësisë. Ne nuk harrojmë. Ligji ka për të vepruar me ashpërsi më të madhe ndaj banditëve me dhe pa uniformën e Dibër dhe të gjithë Shqipërinë. Ju faleminderit.